refugjatësh në Shqipëri, Rama flet për esadistët e rinj. Nuk do të ketë kamp refugjatësh në Shqipëri për emigrantët. Kryeministri Edi Rama përmes një statusi në Facebook shprehet se samiti BE-s për krizën e refugjatëve që u zhvillua dje, shpoi të llombacen gjigandet e lajmit të rëm për ngritjen e një kampi refugjatësh në Shqipëri. Dje samiti BE-s për krizën e refugjatëve shpoi të llombacen gjigandet e lajmit të rëm për kampin në Shqipëri. Ky lajm i prodhuar dhe propaganduar nga esadistët e rinj të Shqipërisë në politike media s'ka asnjë lidhje me planet e BE-s për refugjatët. Mos t'u harojmë këtë turp, shkruan Rama në Facebook.